Mozzik dhe Loredana ndahen sërish. Ja detaj që na bëri të dyshojmë. Mozzik dhe Loredana pa dyshim janë një ndër çiftet më të dashuruara të showbizit shqiptar. Dyshja simpatike, pas lindjes së vajzës së tyre, Hanës, qëndruan të ndarë për një kohë dhe me qënë se në media. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Deklaruan se nuk ka kthim prapa, megjithatë ribashkimi ndodhi dhe kjo i gëzoi shumë fansat e tyre. E gjëri se gjërat po shkonin për mrekulli, si në jetën private ashtu dhe në ato profesionale, ku sollën shumë hite, çifti na befasuan sërish. Në rrjet po qarkullon lajmi se artistët po kalojnë një krizë ose janë ndarë sërish. Dyshimet u ngritën përmes një kontrolli të thjeshtë në rrjetet sociale, ku shihet se çifti nuk e ndjekin më njëri tjetrin. Megjithatë, ata nuk kanë fshirë fotot që kanë bashkë dhe kjo jep një shpresë që nuk bëhet fjalë për ndarje, por thjesht për një krizë të vogël në marrëdhënien e tyre.